Pëllumb Meta, buri që uvra nga tre fëmijet e ti është për cjell këtë të shtun në banesën e fundit nga vëlezri dhe motra, dërsa mungonin bashkëshortja dhe vajze e madhe. Krimi u zbulua të premten kur policia gjeti trupin e 29 vjeqarit të groposur në kasolën e bakative në oborin e shtëpis. A ishte shpalur i shdukur prej 13 shkurtit dhe nga jetimet. U zbulua se është vrar më 10 shkurt nga djali i madhë Hysen Meta, dhe në fshehe në kufomës kanë bashkëpunuar djali i vogël Amarildo 21 vjeqë dhe vajza Hygerta 19 vjeqë. Filimisht vrasje e mori përsi për 19 vjeqarja, studente gjuhëve të huaja në Tiranë e cila tha se kishte vrarë baban, pasi donë të tamarton të me shkuesi kundër vullnetit të saj. Mëtej, hetimet zbuluan se ekzekutimin me 4 plumba pistolete e ka kryer 25 vjeqari Hysen Meta. Në dëshmin për para hetuësve, autori kërësori krimit deklaron se baba i tyre ishte autoritar dhe i dhunëshëm. Planin për vrasjen e babajt e bëmë se bashku me motron sepse a ishte bëri pa durueshëm në familje. Për gjithë shka në familje duhet të vendos të aji dhe të bëjë si shtosht të aji. Ishte e pa mundur të akundështoje. Së fund mi vendosi të fejoj motron me një person që nuk e kishim i se kush ishte në kundështim me dëshirën e saj. Në këto kusht e vendosëm të avrisnim e të shduknim gjurmët. Vendosëm të avrisnim e pistoletën e ti, Kështu që në mëngjes bëm planin për ta vrarë. Pas ditë baba ishte shtrirë në divan dhe po pushonte. Në dhomë me mua ishte edhe motra. I thash babait çohu. Ai u çua në këmbë dhe pastaj unë qellova 4 herë me pistolet. Më pas u morëm me zhdukjen e gjurmëve. E zhveshëm dhe e mbështollëm me plasmas. E transportuam tek asolja dhe aty e varrosëm. Më vonë larguam edhe makinën. Shkuam me dy makina në sektorin Rinia. Un me makinën e babait, kurse vëllai me një makinë tjetër që ja morëm një shoku. E la makinën e babait atje dhe u kthye me makinën e shokut, që e ngiste vëllai im. Hysen Meta dhe motra e tij akuzohen për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare, ndërsa Amarildo Meta akuzohet për ndimin që ka dhënë për fshehje në trupit duke e groposur në kasole. Reportëve mëson se në të mëdhet vjeqarja ka dëshmuar për grupin e timor, se motra e madhe kështë e humbur shkollën pasi babaj e martoj pa dëshirën e saj. Ajo du të maron të shkollën dërsa i ati këmbull të me një djalë emigrant në Itali. Policia dyshon se fjesa ishte pika fundore debateve në familje, shëqëruar me dhund të vazhdueshme nga krye familjari. As njëri nga fëmije e arrestuar nuk ka përfshirë të blerina metën si bashkëpuntore në këtë krim të rëndë. Nuk ishte aty, s'ka qenë fare e nuk ka ditas gjë mësohet të kënë thënë ata për para grupit e timor. 29 vjeqarja po e në gjendje të lirë përfshejet të krimit. Policia e dursit ka marë në mbrojtje bashkëshorte në 50 vjeqarit që u vranë në durës, blerina metën.